Përshëndetje të nderuar shikues, ju uroj të na ndiqni në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Në Sarand, pas ditën e djeshme është çelur zyrtarisht sezoni turistik në sloganet 100 vjet bashki, Saranda 3D, diell dhe dashuri dhe ja në Sarand, ka nisur aktivitetet, pjese të cilave kanë qenë edhe Ministria Financave dhe Ekonomisë, një herazi edhe deputete Qarkut, Vlor, Anila Denaj, ambasadori bashkimit Europian, Luigi Soreka e ambasador të vendeve të tjerë. Vijojnë të një pasnjëshme investime në spitalin e Gjirokastrës pas furnizimit me pajisje bashkohore. Është realizuar instalimi sistemi të oksigenit në të gjitha pavionët e ti. Ka filluar puna konkrete nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë për nxjerrjen në dritë të tri veprave madhore, Enciklopedia e Popullit Shqiptar, Historia e Popullit Shqiptar dhe Fjalori i Madh i Gjuhës Shqipe. Për realizimin e tyre, kërkohet një punë madhe shkencore ku do të angazhohen edhe studiues nga të gjitha trojet shqiptare. Edhe pse masat janë lehtësuar ndjeshëm dhe numri të prekurve nga COVID-19 ka rënë, sërish bizneset në bashkinë e Kulturës po përballen me vështirësi. Ata shpresojnë se me ardhjen e stinës së verës, situata do të ndryshojë për shkak të turizmit. Ju njohim tani më gjerësisht. Në Sarand, pas ditën e djeshme, është çelur zyrtarisht sezoni turistik në sloganët 100 vjet bashki, Saranda 3D, diell det dashuri dhe eja në Sarand, ka nisur aktivitetet pjese të cilave kanë qenë edhe Ministria e Financave dhe Ekonomisë. Një herazi deputete Qarkut Vlor, Anila Denaj, ambasadori i Bashkimit Europian në Shqipëri, Luigi Soreka, e ambasador të vendeve të tjerë. Saranda mbas ditën e djeshme me një sër aktivitetesh ka çelur zyrtarisht sezonin turistik. Festa e përvitshme rikthehet në këtë qytet pas një viti mungesë për shkak të pandemisë. Ceremonia e çeljes së sezonit ka nisur në orën 19:00 me imbarkimin e autoriteteve vendore, qendror dhe ambasadorëve të vendeve të ndryshme të Bashkimit Evropian, të cilët ndodhen në jug të vendit këto ditë në kuadër të aktiviteteve javës të Europës 2021, violinistëve e notarëve në anijen turistike, ankoruar në pontilin e bar limanit, për të vijuar më tej me të tjera aktivitete, të cilat mbanin sloganet Eja në Sarand, Saranda 3D, Diell D, Dashuri dhe 100 vjet bashki. Kryebashkiaku Adrian Gurma dhe Ministria e Financave dhe Ekonomisë një herazi edhe deputete i Qarkut të Vlorës, Anila Denaj, kanë pohuar se Saranda këtë vit është përgatitur për të pritur një bum turistësh. Ne kemi filluar prej kohë sezonin, jemi përgatitur të gjithë që të presim një sezon ndryshe në Sarand dhe sot dhe me ardhjen e miqve nga Europa, të cilët na kanë sjellë Europën këtu dhe një falënderim i veçantë për ambasadorin Soreka dhe të gjithë ambasadorët e tjerë, të cilët i dhanë dritë sot Sarandës. Kemi kaluar një sezon të vështirë, kemi kaluar një sezon shumë problematik vitin e kaluar, jemi përgatitur të gjithë bashkë që si vjet Saranda të presë një bum turistësh. E tregon këtë dhe pjesëmarrja juaj këtu dhe unë jam shumë i lumtur që sot Saranda çel simbolikisht, por edhe faktikisht sezonin turistik. Si Ministri i Financave do doja të ishte një sezon sa më i mbar, ta lëm pas atë vështirësinë e vitit kaluar, por dua të them dy fjalë. Së pari, duhet të kujtojmë të gjithë pse jemi këtu sot, përveç se për Sarandën e bukur, edhe për miqtë tan nga Evropa, ambasadorët tan. Data 9 maj është data e Evropës. Në fakt, kemi festuar vitin e kaluar javën e Evropës. Këtë vit, falë edhe Luigjit, kemi festuar muajin e Evropës. Dhe jam shumë e kënaqur në fakt që muajin e Evropës ambasadorët po e mbyllin në Sarandën tonë. Dhe shpresoj vërtet që të jetë një augur i mirë për të gjithë ne për një sezon të mbarë. Nga ana tjetër, ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka e ambasador të vendeve të tjerë si Suedia, Spanja dhe Franca janë shprehur se tashmë Shqipëria është Europë dhe se është radha për një tjetër hap për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. And
That's why we wanted to. Ju Shqipëria gjatë 30 viteve të fundit keni punuar fort në fakt që të arrinit pikërisht në këtë pikë të rëndësishme që është fillimi i bisedimeve për antarësimin në Bashkimin Evropian. Prandaj donim të vinim pranë jush në qytetet tuaja, që t'ju tregonim se çfarë ka bërë për ju Bashkimi Evropian, por edhe se çfarë do të vazhdojë të bëjë për ju Bashkimi Evropian edhe më shumë në të ardhmen. Ju keni një pasuri teje të mrekullueshme. Vendi juaj është i mrekullueshëm. Prandaj bëni të pamundurën që këtë pasuri që ju keni, jo vetëm ta mbroni, po ta bëni atë edhe më të bukur, edhe më të pastër se ajo ç'është. Ajo që duhet bëni është që në Saran të mos ketë vetëm një sezon në vit, një sezon turistik, por që sezonet në Saran të jenë njëri pas njëri pa fund. Ne jemi këtu për t'ju ndihmuar ju, dhe kur them ne, e kam fjalën për Bashkimin Evropian, për shtetet anëtare. Prania jon këtu është një sinjal politik për pikërisht atë që ne duam për Shqipërinë. Saranda can become another star in the firmament of Albania. I am the Unë jam ambasadorja e Suedisë. Ne jemi një shtetantar i Bashkimit Evropian, po ne në Suedi e duam shumë Sarandën. Sonte e kuptova më shumë se kur se pse ndodh kjo gjë. Se ju jeni njerëz të mrekullueshëm, qyteti juaj është shumë i bukur, deti është fantastik, ne e duam Sarandën. Si pas kryetarit të industrisë të turizmit në Sarandë Arben Qipa, të gjithë operatorët turistik janë përgatitur për një sezon më të suksesshëm se ai vitit të kaluar, duke ofruar tek vizitorët paketa turistike me çmime që do të jenë njësoj si viti më parshëm. Fakt sot të ftuarit e kanë hapur zyrtarisht, por Saranda e ka filluar sezonin që nga momenti që muaj i maj ka mbritur dhe që nga momenti që bulevardi i Sarandës, shoqëtitori i Sarandës është kompletuar për mundësimin e natës së sotme. Situata për si vjet duket se do të filloj të je lëvizi nga muaj, nga fillimi i muajit qershor. Pritshmëria kuptohet pas një situate si epidemia nuk do të jetë pritshmëri shumë e madhe, por gjithsesi do të jetë më mirë nga viti i kaluar. Së pari ofertat ose le të themi çmimet në Sarandë kanë ngelur po të njëjta si viti i kaluar. Do të ketë tolerime me sa kemi komunikim me bizneset dhe oferta më e bukur e Sarandës është fakti se deti ka filluar të shfrytëzohet në masën dhe në nivelin e duhur që kërkon shoqëria. Pritet edhe një sezon më i mirë nga viti i kaluar, kështu që logjika e tregut e kërkon këtë. Prandaj dhe çmime nuk ka arsye që të ulen më shumë nga viti i kaluar. Shëtitoria e re tashmë e përfunduar, statusi një destinacioni turistik të vlerësuar me slogani Saranda 3D Diell Det Dashuri, duket se janë çelësi i art për një tjetër histori suksesi të përbashkët në verën e këtij viti, duke lënë pas pandeminë. Vijojnë të një pas njësh me investimet në spitalin e Gjirokastrës. Pas furnizimit me pajisje bashkohore është realizuar instalimi sistemi të oksigenit në të gjithë pavionet e ti. Në spitalin rajonal Omenishani është instaluar sistemi qendror i oksigjenit. Është një investim i Ministrisë së Shëndetësisë që synon përmirësimin e cilësisë së shërbimit spitalor dhe e bën më të lehtë punën e bluzave të bardha. Vështirësitë e hasura më parë me ofrimin e oksigjenit në çdo pavion dhe dhomë tashmë i përkasin së shkuarës. Në spitalin ton, kohët e fundit u instalua sistemi oksigjenit në të gjitha shërbimet, qoftë në shërbimin e patologjisë, qoftë në shërbimin e kirurgjisë, qoftë në shërbimin e pediatrisë dhe në urgjencë. Do me thëmë, kur them në të gjitha shërbimet, u bënd të gjitha dhomat me sistem oksigjeni. Nuk ka asnjë dhomë pa oksigjen. Naturisht në kohën që nuk i kishim të kompletuar atë gjitha, kishim vështirësit tona, po me gjitha të e përbalorim. Ta shi përbalorit më letë, sepse çdo dhomë ka sistem oksigeni, dhe i sëmuri që ka nevoj për oksigen, futet në çdo dhomë, dërsa atëre detyroheshim që të lëvizim sëmurët në mënyrë që të gjenim sistem oksigeni. Dihet që përdorimi i oksigjenit në sëmurë serioz, po dhe në sëmurë që dalin nga operacioni, është mëse i nevojshëm. Prandaj ne në fillim që kishim 2-3 dhoma, supozojmë flas në kirurgji, tashi kemi të gjitha dhomat me oksigjen dhe nuk kemi asnjë problematik që ku mund të vendosim sëmurin. Dhe dihet që oksigjeni në momente të vështira ose në trauma ose është mëse i nevojshëm. Po dhe në sëmurë që dalin nga operacioni, që janë narkoz,
duhet përdorur oksigen. Spitali Rajonal Omerishani në Gjirokastër në muajin mars u pajisje edhe me aparatura dhe pajisje bashkohore mjekësore, të cilat garantojnë cilësi shërbimi e diagnostikim në kohë të çdo pacienti. Nga ky investim i qeverisë shqiptare kanë përfituar të gjitha specialitetet dhe shërbimet, të cilët nuk do t'i referojnë në pacientët drejt klinikave private apo kryeqytetit, siç ka ndodhur më parë. Ka filluar puna konkrete nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë për nxjerrjen në dritë tri veprave madhore: Enciklopedia e Popullit Shqiptar, Historia e Popullit Shqiptar dhe Fjalori Madh i Gjuhës Shqipe. Për realizimin e tyre kërkohet një punë madhe shkencore ku do të angazhohen edhe studiues nga të gjitha trojet shqiptare. Akademia e Shkencave të Shqipërisë është duke punuar për tre projekte madhore, realizimi të cilëve do të nxjerrë në dritë tri vepra të rëndësishme, siç janë Enciklopedia e Popullit Shqiptar me 10 vëllime, Historia e Popullit Shqiptar me 3 vëllime dhe Fjalori Madh i Gjuhës Shqipe me 110.000 fjalë dhe një si fraziologjike. Për zbatimin e këtyre projekteve, të cilat do të financohen nga qeveria shqiptare, janë thirrur edhe studiues nga gjithë trojet shqiptare dhe më gjerë. Projektet e paraqitur në fund të vitit 2020 tashmë kanë kaluar në programe pune. Në të treja projektet puna ka filluar fuqishëm dhe viti 2023 do sjellë të paktën mbi tavolinë Fjalorin e Madh të Gjuhës Shqipe, por dhe Historinë e Popullit Shqiptar. Dhe 2-3 vite më vonë do përfundoj dhe Enciklopedia e Madhe e Popullit Shqiptar, siç u thash, me 10 vëllime. Kjo kërkon një punë të jashtëzakonshme, po them, shkencore, kualifikuese, po njëkohësisht edhe profesionale. Për herë të parë se vepra të tilla janë bërë edhe në vitet 80-90, si Histori e Popullit Shqiptar, apo Fjalori Enciklopedik Shqiptar, apo Fjalori të Gjuhës Shqipe. Tani frymëmarrje shumë e gjerë, hartuese të ia thirrur nga gjithë trojet shqiptare dhe më gjerë, se mund të ketë studiues shumë të mirë të fushave, po them, shoqërore, po që mund të jenë vendosur në Evropë apo në Amerikë, ata janë ofruar, është kërkuar bashkëpunimi nga ana e institucionit dhe ata e kanë pranuar këtë bashkëpunim. Dhe gjithashtu nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë është kërkuar bashkëpunim i drejtë për drejtë me Akademinë e Shkencave të Kosovës, por dhe me institutet tjera, si që është Instituti i Antropologjisë dhe i Trashëgimisë Kulturore në Shkup, si që është Instituti Albanologjik i Prishtinës, por njëkohësisht edhe universitetet si institucione të kërkimit shkencor dhe jo vetëm të mësimdhënies akademike. 2021-shi ka nisur me intensitet për Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, duke realizuar 10 konferenca shkencore që kanë synuar nxjerrjen e patë vlerave të figurave historike e kulturore të kombit shqiptar. Edhe pse masat janë lehtësuar ndjeshëm dhe numri të prekurve nga COVID-19 ka rënë, sërish bizneset në Bashkinë e Kulturës po përballen me vështirësi. Ata shpresojnë se me ardhjen e stinës së verës situata do të ndryshojë për shkak të turizmit. Në Bashkinë e Kulturës biznesi i vogël po vijon të përballet me vështirësitë të cilat krijoi pandemia COVID-19, edhe pse situata ka ndryshuar për shkak të fushatës së vaksinimit, që ka liruar pak më tepër masat dhe kufizimet në të gjithë vendin, sërish në Delvin të ardhurat e administratorëve të bizneseve të vegjël ende nuk kanë pësuar rritje. Ata thonë për RTS Gjirokastra se po mundohen të mbijetojnë dhe të mos i mbyllin bizneset e tyre, me shpresën se stina e verës do të ndryshoj këtë gjendje me ardhjen edhe të turistve. Këtu në Kulturë me intervale, ka ditë që nuk ecën fare, se këtu faktike nuk ka fronte pune dhe ekonomia në qikë shumë e dobat. Ka disi pak levizje në qikë më shumë. Atere njëzit ishim të kuvizuar, nësa tani jam më të lirë, po këtu është e përgjishme se këtu jam pensionist, njëzit e kanë mendje gjithmonë të largohen në këto vendet e vogla. Kam 7 veta me këtë biznes vetë. Po në fillim të pandemis, para një viti, kur ishte pandemia që ishte në fazat e saj më të rënda, bizneset ishin të cunguara sepse dhe oraret ishin të redutuara sip nga njerëzit dhe nga vizitorët e huaj. Kurse tani me lirimin e këtyre masave, që janë hapur dhe një qikë më shumë qoftë kjo fasha policore dhe tani kjo periudhë beharit ka më shumë dyndje nga turistët, sidomos
që frekuentojnë këto ujra termale dhe zonë turistike gjatë grykës këlqyrës deri në përmet, ka patur rritje të qoftë të bizneseve edhe të ardhurave të këtyre bizneseve që ne kemi në qytetin e këlqyrës. Pati një rënje drastike, më tha që s'kishin xhiro, se s'kishte edhe lëvizje njerëz, kurse tani kohët e fundit ka filluar televizion pak. Tani kanë filluar televizion njerëzit më shumë. Për zonën tonë, se këtu edhe në përgjithësi edhe behari vjen na dimri që njerëzit prodhojnë qumësht e shkerra e kecre, blektori janë përgjithësi ka të ardhur, edhe këto perimet fillojnë tani. Pandemia në bashkinë e këlqyrës mbylli një numër të konsiderueshëm biznesesh, jo vetëm në qytet, por edhe në zonat rurale, por nuk munguan edhe ata administrator të cilët hapën biznese të rinj. Në qendrën shëndetësore të bashkisë së Delvinës, gjatë kësaj periudhe, ka rreth 50 vizita në ditë nga banorët. Rastet që paraqiten në këtë qendër janë kryesisht rastet të sëmurëve kronik dhe ato me viroza testinës. Qendra shëndetësore e qytetit të Delvinës gjatë kësaj periudhe ka më shumë se 50 vizita në ditë nga banorët. Janë kryesisht rastet të sëmurëve kronik, ata që paraqiten pranë kësaj qendre për të kryer vizita dhe për të marrë recetat e mjekimeve. Si pas mjeku të përgjithshëm Ermal Kopo, në këtë qendër shëndetësore gjatë këtyre ditve, ka patur edhe një numër të konsiderueshëm vizitash për moshat pediatrike, tani që kanë filluar viruse testinës. Rastet kryesore kanë qenë në përgjithësi rastet e sëmurëve kronik, që janë rastet që ndiqen për sëmundje kronike. Flasim për periudhën që nga janari e më pas, deri tani që flasim. Tani për momentin ka një rënje të fluksit, nuk është më i njëjti nga që ka qenë janarin dhe shkurtin. Ka edhe një tema se të madhe. I brënda një dite, mund të them paka shumë mesatarisht, i bie dikute 50 vizita në ditë. Mesatarja. Ka ditë që mund të jenë 20-30 vizita në ditë, 3 mjekët që jemi, ka raste që mund të jenë edhe dikute 80-90 vizita dita. Kjo që në shëndetsojnë bëllon gjithë populatën që ka qyteti. Janë mjekë, janë të gjitha grupë moshave, si ndarje, si moshat pediatrike, si moshat e rritura. Që të gjitha. Në përgjithësi, për momentin, a ka të bëj me muaj dhe mestinët nga sëmundshmëria. Për momentin tani janë një qikë e moshat pediatrike që ka filluar qikë shfaqje e virozave të stinës që është kjo periudhë. Kjo është periudha që mjekët kërkojnë prej banorve të bëjnë më tepër kujdes, jo vetëm për të ruajtur nga COVID-19, por edhe nga virozat e stinës. Edhe voglushët e klasës së parë greqisht në gjimnazin gjuhësor Pandeli Sotiri organizuan në festën e abetares përmes një programi artistik dy gjuhësh. Lam të mirën abetares, libri të dashur që mësoj shkronjat, ja dhan këtë fund viti shkollore dhe nxënësit e klasës së parë greqisht në gjimnazin gjuhësor Pandeli Sotiri në Gjirokastër. Para prindërve, gjyshërve e shumë pjesëmarrësve të tjerë shfaqën një program artistik me vjersha, këngë ku treguan se tashmë ata janë gati për të kaluar në një stad tjetër të gatshëm për të mbajtur në duar librin e leximit. Mes emocionesh, zërave të bukur, zemrave që rikni fort, festuan festën e abetares. Ju urojmë sukses e fëmijëve në rrugën e bukur të dijes. Siç e pat, këta fëmijë në fund të klasës së parë flasin rrjedhshëm të dyja gjuhën, gjuhën shqipe dhe gjuhën greke. Ju urojmë suksese të mëtejshme fëmijëve tanë. I ftuar në këtë festë rëndësishme të fëmijëve ishte edhe konsulli përgjithshëm grek në Gjirokastër Dimitris Saridis, i cili falënderoi stafin pedagogjik për përkushtimin në punën e tyre. Thank you.
Na ndoqët në minutat e editarit informativ në RTS Gjirokastra, ndahemi duke juruar shikim të këndshëm të programeve në vijim.